Pas takimit të mbajtur me kryetarët e komunave, kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se Serbia refuzon planin franko-gjerman, të cilin Kurti e konsideron bazë të mirë për diskutim. Plani i Bashkimit Evropian, i mbështetur nga Franca dhe Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kemi konsideruar si bazë të mirë për diskutime të mëtutjeshme, ndërkohë që Serbia e ka refuzuar atë në mbledhjen e Këshillit Nacional të Sigurisë të mbajtur në Beograd me 27 tetor të vitit 2022, konkluzion unanim i refuzimit të këtij propozimi që u bë publik nga ministri i jashtëm i Serbisë, Dačić, i cili ka qenë përndryshe zëdhënës i partisë Miloševićit. Pra, ata e kanë refuzuar këtë propozim dhe tash do duhej të gjithë të merren me ta, ndërkohë që ne kemi konsideruar si bazë të mirë për diskutim. Kurti theksoi se Kosova dëshiron normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, por kjo e fundit nuk po e ndjek rrugën që të çon drejt dialogut. 5 ditë para dorëzimit të aplikacionit ton, saksisht me datën 10 dhjetor, presidenti i Serbisë, që dikur ka qenë ministri i informacionit të Miloševićit, deklaroi publikisht se po ju dërgon letra 5 shteteve mosnjohëse të pavarësisë Kosovës që të refuzojnë aplikimin për antarësim të Republikës Kosovës. Mos e harroni që me këtë rast ai ka bërë shkelje të pikës së 14 të marrëveshjes më të dashur të tij, të 19 prillit të vitit 2013, 6 pikat e para të së cilës i referohen asociacionit. Ndër të tjera, Kurti nënvizoi se për arritjen e një marrëveshjeje mes dy vendeve duhet një trysni shtesë mbi Beogradin zyrtar. Sipas tij, Vučić e goditi politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian, duke bërë marrëveshje me Rusinë.